Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agronduka është takuar me fermerët e Grabianit në Lushnje, ku ka dëgjuar shqetësimet e tyre gjatë përditshmërisë në bujqësi, duke cilësoi situatën aktuale politike në vend, si një udhkryq që nuk sjell asgjë të mirë për qytetarët. Një tjetër pikë diskutimi me fermerët ishte çështja e vaditjes. Që të gjithë ta njerëz që do dalin, që do kandidojnë, gjithë njerëz mirë, që do pas shkon fund fundit nuk bëjnë pushime krimin, unë s'du me bëjnë pushime krimin. Se nesër ai, edhe në qofë se ti del, provajsosh me grupën e vetarë, mërë dhe ministri, të mërë të telefone me arogansë me atë mëndë, robë bëjnë më hajtë që kërë kemë të pyrë me shku mrapa, dhe. Unë me ju vi me qef, si që ishte ka. Ka patur nëntë rezervuar, dhe punon asë njeri. Ka patur katër stacione pompimi, nuk punon asë njeri. Ka patur kanalin e që ju e quni kanali bonifikimit me vetë që është vënjishë. Nuk ka punuar në asë një kohë. Atëherë, gjithë problemi është që dojvëm në këto në punë. Shite prodhimi në kosto, edhe konsumatori e plenë shumë shtrejnë. Në rase, karota shite 200 lek në divjak, në Tiran shite 1200 lek kilja. Duka u ka garantuar fermerve të Lushnjës, se PAA do i zërë i tyre në parlament dhe do t'u japë zgjidhje çdo problemi që ndeshet në bujqësi, pasi është subjekt politik i specifikuar për këtë sektor.